Administrata e presidentit Donald Trump vendosi të marrë të ndalim vizash ndaj një ish komisioneri të Bashkimit Evropian dhe disa aktivistë kundër desinformimit, të cilët Washingtoni akuzon që janë përfshirë në censurimin e platformave amerikane të medjave sociale. Sipas zyrave amerikane, masa lidhet drejt për drejt me kundërshtimin e aktit të shërbimeve digjitale të Bashkimit Evropian, një ligj që synon luftimin e gjuhës së urrëties dhe desinformimit në internet. Administrata Trump argumenton se ky ligj shkon përtej rregullimit të legjitimë, cënon lirinë e fjalës dhe vendos kostot të pajustifikuara për kompanitë amerikane të teknologjisë. Sekretari amerikan i Shtetit Marco Rubio deklaroi se 5 persona të ndalur kanë udhëhequr përpjekjet e organizuara për të detyruar platformat amerikane të censurojnë, demonetizojnë dhe shtypin pikpamje që ata nuk i mbështesin. Rubio i cilësoi ata si aktivistë radikal dhe organizata të armatosura, të cilat sipas tij kanë promovuar censurën nga shtetet e huaja kundër folësve dhe kompanive amerikane. Megjithatë, Rubio nuk përmendi emra nën sekretarja për diplomaci publike Sarah Rogers. I identifikoi më pas në platformën X. Mes tyre është edhe ish komisioneri evropian për tregun e brendshëm nga viti 2019 deri në 2024. Ndalesat e vizave përfshin gjithashtu CEO-n i qendrës për kundërshtimin e urrëties digjitale, Anna-Lena von Hodenberg, dhe Josephine Ballon për organizata gjermane Hate Aid si dhe Claire Melford, bashkëthemeluese e indeksit global të desinformimit. Vendimi vjen në kohë kur strategjia e sigurisë kombëtare e administratës Trump ka akuzuar udhëheqësit evropian për censurimin e lirisë së fjalës dhe shtypje të kundërshtimit ndaj politikave të imigracionit. Masatëria pritet të thellojnë përplasjen mes SBA-s dhe Bashkimit Evropian mbi kufit mes rregullimit digital dhe lirisë së shprehjes.